Jeni po Miguel. Të përshëndes, jemi në shkollën Pardilpopa, ku kemi sekretarin e komisionit të qendrës 23... Antarin e komisionit, i cili ka pa një parregullsi në sistemin e votimit elektronik, ku ai ka qenë antar, është antar i Bashkëfitojmë, dhe në momentin ku ka votuar për kandidatin Luciano Boçi, votën në fletën e printuar ka dalë për zotin Gledian Dhata. Dhatia, më falni, për më shumë mund na thotë dhe vetë personi, do të çan ndodhi realisht. Realisht unë jam banor i lagjës Partizani, KZZ 29, qendër votimi 2373 fraksion 1, dhe ishte një moment kur nuk ishte po thuj se njërës, e thash, hadhe po shfryzoj, thjesht po votoj dhe unë, se na e lejon të drejtë në ligji që antarë e komisionit mund votoj pikërisht aty ku edhe po punon për atë ditë që votoa. Dhe shkoj ke aparati, si normal, me fel, si gjithë, si mas kuptohet, si mas trenimeve dhe që jemi shumë të informon të sakët, klikoj kandidatin tim, e kryer, thotë konfirmo, u konfirmu kandidatin, pasaj del lista e këshillit bashkak, edhe aty për kuptohet janë për në komision profesor i forcën bashk fitojmë, edhe aty bashk fitojmë, printimi, edhe printimi u kryer në moment kur hes kokën djathas, sepse printeri e kemi djathas ke monitori, del emri i kandidatit tjetër. Po. Kështu që thjesht aty ishim gjithë si komisionerë të majtës, si të djathës, gjithë me fjalë që atë tim që është kryer vetëm juve. Po, sepse nuk i lejo dikush tjetër. Megjithatë bllokimi është mbyllur aty ku e kam lanun, ajo ai si më thon, ajo monitor, ai monitor është i bllokuar në momentin që kam që konstatova këtë. Më fal, u bllokua votimi ke monitor. Vazhdon votimi normalisht ke monitori tjetër. Mjaftuar ka gjithë zonë? Po, njerëzit që janë këtu, mi fjalë që janë përgjegjës për këtë punë, kuptohet. Ato, a mund bëjmë një pyetje për zotërin? Që keni informim. Po. Atëre, gjëja që duhet të kuptojmë në këtë moment është nëse ka ndodhur, a ka ndjenjë se ka ndodhur edhe për qytetarët të tjerë, a ka pasur indicie të kësaj natyre, apo ka qenë vetëm ai kompjuter dhe vetëm ajo votë? Është rastësi shumë e madhe. Atëre, edhe një herë Miguel, mund t'i kalosh edhe kufin që t'kem mundësi të flas drejt për drejt me zotrin. Jemi në transmetim të drejt për drejt, mi zëndashu letë përpishim t'ja t'a perifarëzojmë dhe një pjetim. A e që është shqetsim është nëse ka pasur dhe qytetarë të tjerë që kanë raportuar një shqetsim të tilë dhe mbi gjitha nëse janë verifikuar të paktën në përmjet pjetive rrethanore, pra nëse qytetarët i kanë verifikuar shprejnë e vullnetit të tyre dhe të ato fletë votimi. A pas qytetarë të tjetë të cilë? Ke qenë rajon jo, unë jam mund, ose mund këtë pas për ndoshtë se kam pa atë me imtësi dhe marë filmi, ka vazhdu në gjithmonë, se se njerëz janë fokusum ke ekrani. Për rallë shikojnë, mi për ne jemi pak matë kujdesëm, duke e ditë këtë loj procesi, unë odha sy dhe unë ke prinderi, doli e më jatë, me fjalë i keni çdo gjatë, unë kam qenë votusi i fundit, sepse edhe ndalova atë proces aty, thash, të kontrollohet mirë kjo punë, ka specialistë për këtë punë që merren me elektronikën, e nuk e din. Operatori ose në një gantar t'i lajmëron qytetarët që shkojnë afër monitorit që duhet shohin edhe fletën e printuar kur del, nëse është ajo zgjedhja tyre apo jo? Korrespondon me votën e tyre? Unë nuk e trajnimi është marrë që aty nuk vjen askush. Absolutisht, vetëm personat që nuk janë mirë fizikisht, ose nuk shkruajnë, nuk shohin, edhe ai shoqërohet me fëmijën e vet, edhe ai me fjalë, edhe fëmia është me kartë identiteti, edhe regjistrohet ke sekretari, ke kryetari, edhe japin dhe ato me fjalë një proces verbal që ai lejohet për shembull të votojë ai shoqëruesi kush do të jetë. Sipas trajnimit operatori duhet të lajmërojë qytetarët që duhet të shohin edhe fletën që del ke printeri. Të gjitha, bo operatori ke qendra juaj? Nëse nuk e kemi bas tashherë tjetër se nuk e di për këtë pjesë nga që tashherë janë të fokusuar ke monitori dhe kaq deri këtu. Nuk shohin fletën. Po s'pa shohin se ajo flesh, ajo del kaq, çfarë mund të them tjetër? Megjithatë është bloku, është aty, të vinë specialistët. Votim ka qenë i fundit, kaq. Po jezash njoftuar. Po po them që po, duhet jetë njoftuar, por derisa unë bllokova aty do të thotë se e kanë marrë vesh gjithë, unë nuk e di tash ja. Po besoj që informacioni që në qendër votimi është e bllokuar. Kaq, çfarë mund të them tjetër?
Po, në fakt, Flavio, zotria do të vazhdoj përke qendra votimin pasi e kërkojnë. Mirëkuptojmë, por mbi gjitha mirëkuptojmë edhe problematikën e rëndë që paraqet ky rast, duket se vë një nga investimet më të mëdha të shtetit shqiptar për procesin elektoral në diskutim. Ky mund të jetë një problem teknik ose mund të jetë diçka e formatuar, kjo pritet për të verifikuar nga ekspertët e KQZ-s, të cilët duhet të thëriten, duhet vinë patjetër për të verifikuar pajisjen e cila ka shfaqur probleme në këtë qendër votimi në Elbasan. Qartë. Të falenderojmë shumë igjen për të raportim të drejtë për drejtë, do të kemi edhe lidhje të tjera së bashku. Flavio, shumë interesante, do doja që të rikujtoja pak një frazë që është përdorur në protesta në Amerikë për çështjen e pajisjeve pe, ku qytetarët kanë thënë se kjo është një ide brillante e elitave për të vjedhur votat pa problem fare, pasi në mënyrë manuale kjo gjë nuk bëhet kollaj, pasi pajisjet janë të destinuara për të bërë votat siç janë. Mund të rinumërojnë kurdo herë në fakt. Me sa duket diçka e tillë është duke ndodhur edhe në vendin tonë, pasi nuk është një rast i paprecedent. Pra, pak çast më parë, por të pa konfirmuar në rrugë zyrtare, kishim edhe disa denoncime që janë bërë në rrjetet sociale. Absolutisht, duket se nuk është vetëm Elbasani që ka problematika të tilla, megjithatë do të duhej edhe Kamzën ta shifrin pikërisht edhe në një kontekst të tillë, por duket se ka raportime edhe për tensionet e natyrave të tjera. Rikujtojmë Kamza Vor.